S'kemi lek buk, makarona, pilaf, mish. S'kemi pra që Edi Rama s'ke bukë. Pa punë, pa gjo, qa kot. E du më buk, të do të taj populli. Na ke mungu. Ka mungu dhe une, jo si ke mungu veç ti. E di, Allah, e di. Si Ka se mungu di. dhe unë. Si Si të kam jeni, mirë. si e Hajde kalon? futemi duke hija se do bëjmë pyetje, Qa pyetje, do largohemi për çik. Jo, ke diell, këtu ke hije pra, ke Për hije. shembull, për shembull. Për shembull, ne do flasim për vetë njeriu, no, njerëzit që e rrethojnë njeriu. Do lidhem me ju një herë, pastaj në të përgjithshme. Nuk të kuptova. Ah. Si njerëzit që e rrethojnë njeriu. Po, Se s'ka? Po si pra? Pra më mirë të kesh një shok të pasur apo një shok të varfër dhe të mirë. Shoku di si është muhabeti. Tu janë gjithë të varfër. Janë tralla ato që janë të pasur. Po. Po me që që tush. Është Nuk qëllo karremi domethënë. Ja. Ma e sa dush kallomin dorë, Jo, jo, shoku im. Nuk qëllon. Sepse, sepse kemi këto politikanë që na kanë bërë kështu, ëh? Nuk them gjë, aha. Janë kokra ato që janë bosat e Shqipënisë, që merren me ndërtime, me pallate, me gjona, me që s'merren, më kupton? Po këtu e keqja është që duhet fillohet nga aja. Aja? Di kush është? Ha, cila është aja? Aja është aja. Prit Aja. pra, është që t'ja fillojnë nga drejtësia. Ah, Thash the të Jo, nga drejtësia, duke fillu nga notar, avokat, gjyqtar, këto e kanë prish të shtet. Jo vetëm këtë, po duke fillu mas 93-shit. Kam vite që e dëgjoj më drejtësi, drejtësi, Po drejtësi, pra drejtësi, sepse një notar jep prokura koti. Një avokat mbron njerëz me prokura falso. Kur vje funi me u dorëzu në shtet, iqen prokurat, dalin prokurat tjera. Tani do të bëj pyetje, ne jemi të dy. Po, të dy jemi. Shkojmë me një notar. Po. Edhe bëjmë një prokur të dy bashkë. Po. Unë vete, ti më vete. Po. Si ka mundësi që me të njëjtin datë, me të njëjtin muaj, me të njëjtin vit, me të njëjtin rep, me të njëjtin kol, dalin dy prokura me emra të ndryshëm. Edhe po njëjtin noter, kanë që edhe po njëjtin noter. Pra. A e kupton? Si mundet? Vetëm me leku, vetëm me leku. Po leku pra, po. Nuk është leku, po s'ka shtet. Po s'ka, po si s'ka shtet më burë. Se këtë shtet, vje keq këtu tash. Më fal, këtë shtet, këto që i kanë bërë këto, drejtësi, më këto pisliqe, këto që i kanë bërë këto pisliqe, përfundojnë litar. Po, ja po kjo do e dilja unë. Si po thua s'ka drejtësi ndërkohë që Po s'ka pra. Ilir Metën e ke mren, Erion Velion e ke mren, Ilir Beqin e ke mren, Vangjush Dakon e ke mren. Më fal, më fal. Fillojmë unë. Kur u arrestun këto, mbasi e bon kalan me pasuri. Ha? Kush ishte Ilir Meta? E di ti 92-shin që ka qenë Ilir Meta, një shtankisht e një student, asgjë tjetër. Edhe ka qenë një bir, një ushtaraku. Aha. Pse? Jo, ushtaraku. Më kupton? Kush ishte Ilir Beqja? Që s'u njifte në Tiranë, më vlla, Edi Rama, kush ishte? S'u njifshin pra. Më kupton? Kush ishte Sali Berisha? Ka qenë kështu? Një mjek. Ah, mjek ka qenë? Edhe sekretar partie, kaq. I kapte në 76-ën, nuk e di që do të lindje jeni ju edhe sa vjeç. Ishte moda me baseta, edhe me pantallona koboj. Ai i kapte, i thonte, i nënte kështu, Sali Berisha pra, kush unë? Studentët o vlla, studentët. Ishte sekretar partie pra. Po, na pas ka treguni, ne prapë kemi zgjedhur. Ma fal, një minutë. I thonte, shko qetu hy mësim. Atyre me pantallona kauboj e agriste. Shko iqi, hajde futu mësim. Për ne nuk. Kemi pa ajër nëse nga komunizmi, zbritëm komunizm. Që ajri do shifë. Pra komunizëm jemi komunizëm. Pa. Po si mundë se po e thoni, për shembull Berisha, po thoni ju që e ka tregu veten atëherë. Për gjithë ju i njihni gjithë këta, po e thatë kush ka qenë ky, kush ka qenë ai. O zoti, po si mundet do që kanë ardhur akoma në këtë pikë vazhdojnë akoma. Disi është muhabeti. Ky xhaç ka 45 vjet punë. Gjersa mu mra në fakt duke ndihmu popullsinë kur ra tërmeti i vitit 2000. E mbaj me se ma ke thënë apo? Më kupton? Edhe kur vje funi, A s'deshe me e dit njeri a ke ekzistu apo s'e ke... Po mirë, a, a, je penduar për këtë që ke, ke dhënë këtë kontribut kaq jo, pastër për jo, veten? Jo, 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 asnjëherë. Edhe po të kem mundësi edhe sot e kësaj dite e jap. E po prapë? E jap prapë. Po, se jemi popull ne më vlla, ne kemi nevojë për njëri tjetrin. Po, po unë po, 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 po ta fus ty pra se unë shkoj zgjat atë. Po të kuptoj pra. Po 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 ç'ç'm një më më se unë pa. Nuk ke faj ti o vllai, nuk ke faj ti. Më kupton drejt apo jo? Nuk e ke fajin ti. Më kupton se po, arrim pra, po, bashkë. Ne kemi diçka të keqe. Se ti më ndihmon mu, unë i ta fus si e apo ti. Ne kemi diçka. Tyre që përmendë ti. Diçka të keqe që ne jemi popull servil. Ah, ty nal. Aha. Më kupton? Po pse ndihmon atë servilin? Servilizmi, unë unë ndihmoj se unë s'të njoh se si je ti servil po apo jo. Po njoh, ta ndihmosh më? Ha? Po e njofte. Si njeri, sa të kem ymën edhe jetë gjatësi, edhe prej gojës time do e jap se them është vllai im, gjaku im. Për servil mër burrë. Për servil jo më asnjëherë. Po që servil pra e kuptove që është servil, po, tani, si, si, thu, si thu ti ta lej të vdesi, po është gjaku jonë pra, është populli jonë. A e kupton vllain ku du me dalë apo jo? Mbi të gjitha është njeriu më. Për ne bëjnë qejf këto. Po më sot ka më shumë servila apo ka njerëz të këtij modeli që po thoni ju? Ja, sot ka servila. Servilizmi. Ah, ja, s'ka bukë këtu. Nuk bukë. Servilizmi ka arrit. S'kemi lek bukë, makarona, pilaf, mish. S'kemi pra çka, Edi Rama s'ke bukë. Pa punë, pa gjë, ça kot. E du bukë, të do të taj populli. Pse s'punoj? S'ka dhe punë. Unë e kam fillu punën 14 jo, jo, vjeç. O zotni, e kam fillu punën 14 vjeç. Diku i thënë 14 vjeç apo jo? E ku në fermë? Pri ferme, 2 vjet, erdha e fillova punën nxënës salator me kupolat e Enver Hoxhës. Edhe nga ajo ditë shkova ushtar, u ktheva prap në ushtri, prap salator, motogjeneratorist, motopompist, nimës, fadromist, gjitha punët i kam bo. Gjësa, më la motori. Po sot po të shef shteti, që ke kontribut... Ku shef shteti, ku do me ditë shteti për njerëzit, po, po kjo është e keqja, pra. A më kupton vllai? Kjo është e keqja, se shteti o kap, është kap vetë dhe s'do me ditë. Është shkëput. S'do me ditë për mo se ka njerëz poshtë. A ka fukarenj? Po pse pak fukarenj ke ti që flenë rrugëve? ishte këtu e tha këtu ju... Po lene më atë se ai është tjetër punë, më kupton? Po po them, pak fukarenj ke ti? Sa ishën për mashallah. Po, mirë, po ke njerëz që janë sakata më. Se qasim si i thonë do të votosh për partinë, do të jesh lëpirës, do të jesh servil. Ai është. Mund të jenë edhe këto. Unë e kam komshi. Nuk, nuk e dim historikun. Unë e kam komshi. Mund të jetë, a, e ke komshi, okay. Ai nxjerr nxjerr prindrit që nonën e ka të smun, me mledh kanoça dhe vetë e peti. Na, e këtu s'jam dakord fare. Këtu s'jam dakord fare. Pse s'fola unë? Jo, jo, okay, në rregull. A e kupton vllain? Do me thonë, po mirë, jo ky, jo ky, po ke njerëz që edhe të moshumë që flenë në rrugë, më, s'kan bukë me hongër, më. Jam dakord unë me atë që thu ti, më. Po kjo është e keqja, pra se ky popull ka pranu gjithë jetën nënshtrimin. Vazhdon akoma, edhe pse jemi në demokraci, pa, e? Si u ka përgjigj ballë për ballë. Kush je ti, më? Kujt i bë këto numër? Njeri ti, njeri unë. Siç të ka dhonë Zoti ymën ty, ma ka dhonë edhe mu. S'du me ditë unë kush je, më po. Po pse s'jemi kështu ne pra? Ha? Pse s'jemi kështu pra se ju po e thoni këtu? Ka shumë servilizëm. Masa thotë, e po leje mos fol se do më O vllai, ka shumë servilizëm. Do më godasi, do më bëj këtë, do më heqë bukën e gojës. Tremi vëlla, tremi. Ato na erdhën këtu na hoqën brekët, apo luajti Serbia me Shqipëria me Serbinë, na hoqën flamurin kombëtar. A themi diçka. Del alamet kryeministri ose këto avokat thot Ilir Metën e morën me forcë. Po e bëri vetën pra, se ishte kryetar parlamenti, kryetar partie, president, presidenti, ti që je popull, kur dhe polici, uno, kam për të sqaruar, si uno, po ja, ai mu miqët siguro gangstar. Do të jetë i njëjtë për gjithë. Po pra, s'du me ditë, po kështu avokatësh kemi ne. E pe që tha ai dje, e kanë arrestu, tha, sikur ishte rrugaç. Po rrugaç po se e kundërshtoi ligjin. Kur e kundërshtoi ai që e njeh, po unë që s'e njoh. Gjithë në atë bisedën që ju lakoni, gjithë thoni drejtësia është ajo që është. A do të vi, a do të vi, do të ketë? A ka gjasa me këto që po shohim? Xhaxhi, Si e sheh? xhaxhi, ishalla për ju. Po ishalla, Ishalla po për si e sheh, ju. a ka premisa Sa apo jo, vujtëm apo ne, si? sa vujtëm ne mos vuni ju. A e kupton me kuptim në mirë Jo, jo, fjalës, e a? qartë, e shumë e drejtë, po Sepse- po vjen dita që themi, po e themi ne tani për për brezin Më që po fal, vjen, po, se Sepse kjo- është është një diçka. Shqipëria është kombi më i pasur në botë. Për ça? Është më i pasur në botë. Për ça? Për vlera materiale, për pasuri. Ja, pyete këtë gazetarin se ky është artist. Ujin Edhe e këti- ke. I kanë rënë qafë dhe Mirë pra mirë, ujin e Kjo ke. është e drejtësia që the Prit ti, pra, i ka rënë qafë ujin e dhe ke. Gazin e ke. Naftën e ke, do me thonë këto. Shpiraku, Të për shembull, gjithë, të gjitha i ka ky Shpiraku. komb. Ço po më te Shpiraku? Po pra, sepse e vjedhin këto pra. Kromin i erë, këte. Kromet çdo gjë më vëlla. Në fabrika Rubik, që ka pas Shqipëria, në e- Rubik e- vaj, e- Apo si kemi më? Në 82, në 85-ën kam punu unë përballë uzinës që u prodhonte flori. Edhe ky Ilir Meta, I asa desh, më thënë. Pse ai ka marrë, ka marrë vërtet Floride. prit pra, kështu thënë mos se s'kemi pa gjona. S'kena pa gjona. Më kupton se Se ka s'flasim- dikush dokument ose du video me në thonë- jo, na Du e me thot. thonë kaq, që u prodhonte flori. Edhe xhaxhi ka punu mirë për të ushtarak aty ballë për ballë uzinës. Ishte freskët. Edhe një gjosha, nga Venalit, se unë Pa. s'kam hyrë ndonjëherë, unë kisha punën time, që uzina prodhonte 5 kg ar Në ditë? në ditë. 5. Ar, 5. S'po them që ndoshta edhe çdo turn nga 5, po po them 5 kg ar në Është ditë. mjaftueshëm, a? Se si e jo më, 30 ditë ka 5. Është i bim, do me 5 kg ar është më mirë se 5 kg kokainë për shembull, se Ajo kokaina të më në qafë, vllai. Jo, Mos e jo, po flasim për provoni nga edhe ana mos- ekonomike, jo, jo. mos Jo, ma më vlla, jo, keq kupto. jo, jo, Nga se ana ekonomike kjo për të është- rritur, le të themi ekonominë e Ajo vendit, se kokaina- sot ne kemi zëvendësuar arin ajo që thatë ju me kokaina- kokainë me ajo kokaina e zhduku këtë komb. O xhaxhi, mosha ime, mosha ime s'ka pas, nuk ka pas ndonjëherë drogë, as Ne po vrasje. flasim nga ekonomia. Prit po. pra prit, Po. as vrasje. Po droga pra i do këto. Ne kur u zishim bashk, Po. po ishe i zoti më mraf, ti psha dorën unë mirë u pafsha. E pranoshe. E pranoshe. Ishe ma i fort. Kurse sot të vret ai. S'ka, janë bo me gjona tjera. ato. Po prit më si vritet robi më bu. Se ne jemi ato shqiptar që para 90-ës nuk thashim do t'i pull se s'kishim zemër. Sot ne vrasim njerëz. Si shpjegohet? Ka shpejt. Ma shpjegoj çik, ma shpjegoj. Jo, s'arrit do ta shpjegoj. Ë? Nuk tu më ke kap ngushtë. Ne ne ishim ai popull që na vinte keq me theri pull. Jo me vra njeri. Tu kemi arrit na. Shqipëria është drejt fundit. Po ishalla, ishalla se kemi kismet. Po, këtu. jo, ma ne ne ka shku më për A e kuptoj. Jo, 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 e Por, ke gabim. dikush që na ngjon thotë tani ore këto gjona që thu ti ndodhin gjithë botën apo ç. Çfarë po na Po le të tregon? ndodhin, o, ne Janë bo jemi filma ka thonë një O vllai, tjetër. ne jemi shqiptarë, or ti shok. Po. Shqiptari se ka pas tradita. Po, po, Kupto? Shqiptari ka qenë shumë, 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 shumë bënte për njëri tjetrin. Unë po të qifsha i njeri aty, moshën tate edhe ma tre, që kishte pirë aki. Në qoftë se do ta njifsha, do ta merrsha për kraut ta qosha në shtëpi. Po sot atë nga të njeri, s'ke vdek aty, as S'ka apo. më, nuk ka më nëpër rrugë kështu. A pra po kjo është e keqe. Jo, nuk ka më njerëz nëpër rrugë që Jo, më jo, shkruajnë, ka sa dush, ore. Më kupton? Zotni. Kjo është e keqe. Je i nderuar, Respekt, faleminderit që me ty faleminderit. gjithmonë bëj një bisedë Djali, ndryshe dhe flasim gjëra që duhen. Përshëndes. Shëndet. Të jeni mirë. Demokrati i flakur. Po po, demokrati. Ku ishte demokrati, demokrati. Në i flakur që be shitën, Kush është? Ha, kush e shiti? po dhe me shitën, edhe Na gjë. çik lajm më të reja na na Ha. na jep çik eh, frymë pozitive, jetë, ta shohim jetën çik më më tjetër soj. Shqiptari zbajën e kalon turku 500 vjet mbrapa. Vazhdon akoma. Po po, kalon turku 500 plus ta komunistë mbrapa s'bëhet, ky vend s'bëhet më. Nuk bëhet, ë? Jo, jo, të kemi shtet nga Zoti, po për njerëzit, një kemi vdek me kohë. Të Pse s'puni. je kaq pesimist? më? Gjim Gjithmonë je mashtruese. kaq pesimist. më? Gjim mashtruese Okej, kanë ti Do ngel do thush unë jam realist, nuk jam pesimist, se kjo është e vërteta. Po pse duhet më ushqy vetëm vlera negative, apo si ka njerëz që janë Po qa mirë në njerëz? jetën e tyre, ti thu jep Me jep llafe helm. ka, me llafe, me vepra, Pse vepra. jep helm njerëzve? Tu janë qylcat, demelat, spionat kanë ngel tu. Ku ka punëtor ta më këtu? Po vin nga Filipini, nga India, po punë. Shqiptari do lokal, a, pa allariu. Edhe për ty edhe se më thonë. Nuk s'ka pa allariu. Më thonë herë pas here thonë, po ky ça ça fesë, një jep mend thotë tani këtë, po me biçikletë shohim gjithë netën. Po më fshatar kam edhe, më 5 vjet Tiranë kam. Të shtu zhullon Tiranë. Ti puni apo? Ti punë. Punë, punë. punon, është fatorino, vazhdon të jesh në fatorino. Punë, punë. Pa shi që kishe rraf njonin atje, apo si ishte ti aty gajë. Ka budallë sa duash apo. E rraf, e? I zonë Unë jo, jo, nuk zihem. S'ka byth nga s'mo një më ditë se. S'ka byth në një nga s'mo dy. Pse? Kam zemër të mirë, më ka dhënë Zoti zemër. Të lumsha, ha? Më ka dhënë. Ai ke dal fiks ke tema apo jo? Po të vjedh po, më bravo, po ka. Ka sprevin. Ke dal fiks ke tema. Tani më mirë të kesh një shok të pasur apo një shok të varfër dhe të mirë? Më mirë varfër. Më mirë varfër dhe mirë ta kesh shokun apo të pasur? Po ç'të tjetër, ç'të zgjidhet apo i varfër jo? I varfër shkel me kohë me çka është më keq. Si? Ai që ka është më keq. Ah, shkel me kohë. Po. E shon ato bujë, që nuk të falen që kanë lek. Ai i varfër t'jap. T'jap, ë? Që ne që dridhet dora kështu. Atij që ka. Ai që ka, ai që s'ka me, që ne si po përshtypje fare. Se unë jam asiri zbrit gjithë të marumi më shumë e zona, ne, po t'japin të furit. Ai që ka s'jep. Ai shef Për ne kënë zgjodhe ti të, të linjën që t'japin ato, për ne. Po, me Shokit pasur ti s'japin po, asgjë. Po një llas, fatorina një lënë. Po mirë, i, i moment, se okay, ky mund të ketë mund të jetë njeri i mirë ky i varfër. Po s'ka mundësi me të ndihmuar nga ana ekonomike. Po që ne se ngreha ata keq keq them thotë. Dhe po, po, jo, që ne. Po nesër nëse ke problem i shqetësim duhen lek dhe ky i pasur i ka. Po ky i varfër nuk ka. Po është i mirë, por nuk ka, nuk ndihmon dot. Po dhe që ka s'ja jep. Sta edhe s'ta jep, edhe sado që është i pasur. Sot në realitetin tonë, sot ka më shumë njerëz të mirë dhe të varfër apo të pasur? Më mirë të varfër. Të varfër është gjithmonë më mirë. Çka ka më, çka ka më shumë sot? Sot të varfër ka më shumë të Varfër po janë të mirë. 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 Prandaj jemi këtu ku jemi ne. Ja. Më se këta se ka se të të njerëz, se kush ka, se ku gjen lekë vërdalla ka. Ku gjen lekë? Të duhet spaku, vë spaku rrolë po të spaku, po ligji barabart, ligji që të barabart. Po jo. Ligji vë, shumë mirë. Je. Ditë prap, herë tjetër. Po, po, Ti dili po në skandal, se kjo është problemi.